Përshëndetje, pra po fillojmë me temën e radhës, atje te vetë induksioni, që është e ndërlidhë pak me temën e induksionit reciprok, mirë po atje kemi pas ju kujtohet dy bobina, ku njëna i shkakton të induksion tjetërës dhe krijohet i rryma në bobinën sekondare. Pra e kena pas atje numrin në një të dredha o këtu, pra në një të dredha, në dy, ku tash në këtë rastin tonë të vetë induksioni do të kemi numrin e barabartë, që ky nëni në 2 është i barabartë me në, kështu që nëni në 2 bëhet në 4, dhe që ky induktiviteti mor nuk shkruhet me L në 2, por shkruhet me një shkruajtje të përgjithshme L, që është fjala pra për vetë induksionin. Këtu përshkruajmë edhe relacionin, pra komparasit edhe relacionin te ligji i Faradej që kena pas, sepse kjo formula në fund Li, pra induktivitet, intenzitet, numri i dredhave edhe fluks magnetik, kjo na paraqitet duke i barazuar pra relacionin e vetë induksionit këtë rast me ligjin e Faradej që kena pas më herët, dhe këto dyja kur barazohen përfitohet ky relacioni këtu. Kuptohet, ne nuk do të marrim tash ndryshimin e fluksit. Pra tek vetë induksioni pra kemi një fenomen ku shkaktohet pra induktiviteti vetvetiu. Pra në momentin kur rryma elektrike hyn pra në qark, këtu e shihni edhe këtu, mund të merret si shembull edhe këtu. Kemi me pas rastin kur bobina kur ngarkohet me rrymë elektrike, më në herë pra kjo fjala është për rrymë të ndryshueshme, e cila shkakton një fushë të ndryshueshme magnetike, e cila në vetën e saj, pra indukton pra çarqet e tjera, dhe për këtë arsye edhe quhet pra në bazë ligjit Faraday, dhe për këtë arsye quhet edhe vetë induksion. Me përkthye pak më lehtë me kuptuar ju, pra kemi një çark primar, shihni këtu, sepse kjo bobinë mundet me pas 250-300 dim 500 drela për shembull. Dhe tash kur rryma elektrike hyn në këtë bobinë, atëherë më në herë çarku primor, aja rrethi i parë, kome induktu, kome i dhon rrymë të ndryshueshme, çarku të dytë, dytë, tretë të kështu me radhë dhe njëna e indukton tjetrën. Për këtë arsye dhe fenomeni është si quhet edhe fenomen i vetë induksionit. Këtu kemi marrë dy shembuj, me gjithë se ka shembuj plët edhe në tekstet të tjera që merën pra duke krijuar, pra duke fut rrymën elektrike në bobin për shkak të vetë induksionit gjatë shkarkimit të fushës magnetike e cila shëndrot në rrymë elektrike do të përshkon këtë rezistencën këtu. I njëti fenomen ka me konë edhe të rasti dytë këtu, i cili pra e kemi një bobin me induktivitet L, i cili do të na shkaktoj pra një rrymë e cila në eksperimentim po e prekomendor të pika D këtu, D prim, mundu me shkru, do të na i thërmoj duart me një rrymë, sepse kjo rrymë mundet me arrit dikun deri në 100 volt. Po edhe lidhëm na një poq elektrik këtu, për shembull, në qëtë pik, këtu me lidhë një poq elektrik, atëherë në këtë poshtë elektrik ka me ndryquar për një moment saktuar, pra jo për gjithmonë, po për një moment të saktuar. Kjo rrymë e vetë induksionit neve në parashitet në qakë si fenomeni vetë induksionit, por këtë rrymë, marë e menë, kjo nuk mund të matët me instrument të matës. Por është një fenomen dhe këtu kanë zbatim në qështja e induksionit, pastaj qështja e, besoj që do të mësojmë edhe ma vonë, çështja e këtyre rrymave të vijueshme, ju e dini edhe në automjete, ka mundësi, për shembull, me një akumulator mu kriju një tension 100 voltësh me cilën e bojmë dezin e kerën. Ose nëse do të fillojmë me procesin qiborën, do t'ja fshërej edhe është edhe induktor i Runkorfit, ku mundët me konë tension edhe me 100 voltë, ose transformatori Nikola Teslës, pra ka mundësi pra për rrymës vijueshme në duke u bazuar në induksion mu kriju pra tensioni i lartë. Vazhdojmë tash me energjinë e fushës magnetike, është një
nën titull tjetër, unë kom vizatuar këtë univerzitet, i cili paraqitet këtu burimi i rrymës elektrike dhe kemi kontaktin ne dhe kontaktin 2, në kontaktin në momentin kur e kyçim çarkun këtu, fillon rryma elektrike shkon edhe hyn në bobinë. Në momentin kur hyn bobinë, në bazë ligjit të rregullës dorës djathtë kujtohet kena mësuar rryma elektrike shndrohet fushë magnetike me kohën e kthill, pra me induksion B, dhe në momentin kur ne kontaktin K, pasi që të jetë mbushur kjo bobinë, e qesim në pikën 2, atëherë fusha magnetike shndrohet në rrymë elektrike në bazë të ligjit Faraday dhe na ngërkon rezistencën. Pra, kena me pas një rritje të energjisë vazhdueshme prej vlerës 0 në një vlerë maksimale. Këtë energji, ju kujtohet, ne kena mësu me Q, me A, me W, pra, në forma dhe gjermat ndryshme, jo ma larkë se të rrymë elektrike, ju kujtohet, e kena mësu punën e rrymës elektrike, A, që është e barabartë me I here U here T. Prandaj ne këtu, për këtë arsye, këtë rast, ne do të marrëm formën tjetër të energjisë, do vazhdojmë në tjetën tjetër këtu, pra po fillojmë nga relacioni, por po ja japëm formën e energjisë, e kemi pra formën e energjisë, në kësa forme pra. Kemi këtu W, pra barëzi, me UI, here intensiteti i rrymës elektrike, here koha të barëzi. Tensionin U tash e rregullojmë si mas fenomenit që kemi tash, pra si pas ligjit të Faraday. Pra këto shkruemi me relacionin këtu, me relacionin pra këtu minus fi, fi për të, e kemi këtu i here t. Që kjo t me tën thjeshtohet dhe fitojmë tash energjinë W barazë me minus i here fi. Pra i here fi. Mirë, po t'ju rikujtoj se kjo fluksin mes këta nuk e kemi fluks fiks. Për arsye se ky e merr vlerat prej 0-s deri në vlerë maksimale. Domethënë duhet me qenë fluks mesatar. Pra që këtë fluksi mesatar këtu, fi mesatare, i merë vlerat, pra, e kemi një fluks maksimal, plus fluksi 0, fi për 2. Pra, vlera mesatare që që kemi gjetë shumë herë. Që ke vlera mesatare këtu, fillestare, pra, fi 0, kjo këtu, është 0, dhe fitohet vlera e fluksit mesatar fi, fi për 2. Pra fi, fi për da. 2. Vazhdojmë të shtutje, për me gjithë tash edhe një relacion tjetër, këna pas fluksin në formën tjetër, fluksin nga relacioni këtu që e kemi në here fi barëzi me li, do të marëm relacionin këtu të fluksit pa numër të dreda, pra fluksin fi, që është e barabartë me minus l here i. Pse e marrëm këto? Ju tregova edhe më herët, këtu duhet kemi rastin që e kemi një vazhdimisht një zvoglim të këtij fluksi dhe zmadhim, për këtë arsye kemi edhe shenjën negative, kjo relacion pra do të na vijnë tash dhe kur e zaventsojmë këtu, fitohet fluksi mesatar, barazime, në vend të fluksit fi e shkruajmë këtu minus l here i, prandaj kemi minus l here i thyë për 2. Pastaj, këtë fluks mesatar e zavendësojmë në relacionin e energjisë këtu. Pra, në vend fluksit mesatar kemi kështu. Pra, te kuptojmë këtu, kjo minus edhe që kjo minus vazhdojnë të bëhet plus dhe W, pra energjia, është e barabartë me I here. Fija mesatare është LI thyë për 2. Dhe, në përfundim e shkrymi këto W, energjia barëzime, L, I here I, është I në katror, thyë për 2. Pra kemi një relacion këtu, i cili paraqet pra një prej formave të energjisë së fushës magnetike, sepse ne do të marrëm edhe disa trajta të tjera të energjisë së fushës magnetike.
Edhe do të na vynë tash në vend që saj lëja këtu, me zavendësua, duke filluar nga relacioni pra që të lënë këtu, e marëm në hëre fi, barëzi me lëhre i, dhe lëja prej këtuit, është e barabartë me në hëre fi, thuj për i. Pra kjo në hëre fi, thuj për i, mund të zavendësua tek energjia këtu dhe me përfitu në një relacion. Pra, kure përfitojmë i këto, ajde të zavendësojmë, pra fitojmë i këtu të W, energjia, është e barabart, me në fi, thuj për i, e shqipë një kjo lëja këtu, dhe të vëzatojmë i këtu të shkrujmë i pak ma kjartë, që kjo në fi e shqipë një këtu, zavendësojmë të lëja këtu, dhe energjia fitojt në herë fi, thuj për i, e shkrujmë i tashtu herë i në 4 orë, thuj për 2. Pra i në 4 orë, thuj për 2. Mërët mu zavendësu tash kjo edhe në formën tjetër tash kjo i e me 4 orë në thjeshtot, jetë barëzë këtu, jetë i të dytat, i thuj për 2, i thuj për 2, në herë fi, në herë fi. Pra që kjo në herë fija, neve këtu kamë në hynë përdorim, regulojme tash pak ma mje që të kemi këtu fi të dytat herë në i. Që kjo në ija mund të meret pra nga relacionit i fluksit magnetik. Pra që kjo vlera këtu, që të zavendësemi që të të rëmla kërkojme, që mos ju përzihen juve duke i zelë këtu, dhe që këtë tha kemi, pra, po fillojme nga relacion i fluksi që këta pas, pra, fluksi F, borazë me B, herë S, pas taj fluksin, vetëm fluksi B, mundët më shkru si mi, të shkru me që të me në gjyë tjetër, veç B-ja që të, mundët më shkru si mi, herë, në I, thuje për L, ju kujtuat e këna mësua, herë, e kemi këtu, si përfaqja, këtu shkruat si së. Neve po në interesën që kjo në ija mund zirë këtu për me zavendësu edhe me fituat energji. Dhe me thonë, krejt kjo fi herë lë, pra ku shumëzëni këtu me lë, bat fi herë lë, barëzime, mi në i herë së. Që kjo në ija, tash për më gjithë, pjestojme me mi herë së, jetë këtu në herë i, barëzë, me fi herë lë thuj për mi herë së. Pra, që kjo vlera që të tash, të në ija e zavendësojme të kjo pjesa këtu. Unë për e rëzatej tash me njërën tjetër këtu, ose ma mi të shkruj edhe në herë që të relacion, pra, energjia, e të marë një tjetër fletë, ju pas të jetë i rëndetni, pra, për e marë edhe herë të shkruj mës të pështilëm të qetë dhe voljue, pra, energjia, W është barëzi me fi të dytat herë në i. Në i janë qenë ka barabart këtu fi të dytat herë. Kemi këtu fi, kjo lë, thujë për mi herë së. Fi herë fi është fi në 4 orë. Herë lë, thujë për 2 mi herë së. Dhe shkëm që të pak ma mirë, fija. Ju kujtojtë kjo fija, që këtë amësua dhe ma heret e paracitëm është e barabart me B herë së, pra e shkrujmi këto barëzi, po tash masi fija është në 4 orë, ajde të shkrujmë qëtu B herë së, në 4 orë, herë lë, herë lë, pra, fyë për 2 mi herë së. Vazhdojmë i tutje. Energia W është barëzi, B në 4 orë, herë S në 4 orë, herë L, fy për 2 mi herë S. Që të kemi 4 orë me S, thjeshtohet, në mbetet këtu, B në 4 orë, herë S, herë L, fy për 2 mi. Pra, S herë L, edhe këto këni mësur në matematikë, S herë L-ja baza herë një lartësi, pra një si përfaqe herë një gjatësi, këtu për shemo kjo gjatësia, kjo si përfaqja, para qëtë një vëllim, dhe energjia është e barabartë
me b në katror, here vëllimi v, thyë për 2000. Shqeni këtu ka mundësi më shkru edhe më mbet edhe së, lë mund më shkru edhe me v, nuk prish pun, por kjo është sa i përket energjisë. Nëse dëshirojmë tash me gjetë dendësinë e energjisë, pra dendësia e energjisë WD, ja për dallim nga energjia e zaventshme me një D, mund të më shkruaj si energjia e cila është e përhapur në njësi të vëllimit. Prandaj kur e zaventshme këtu B në 4 V thyë për 2000, thyë për V, kjo vëllimi me vëllimin këtu thjeshtohen dhe përfitohet një relacion i dendësisë e energjisë, pra WD, bonëse me B në 4 thyë për 2000. Kjo është pra një relacion, por prej kësaj formule ne kemi mundësi tash me gjetë relacionet të tjera. Ju kujtohet kërë e këna mësua induksionin e forës magnetike B, bonëse me mi herë H, pra permeabiliteti, herë intensiteti i fushës magnetike, nëse zavendësohet këtu, pra ona e djathtë kuptohet, fitojmë një formë tjetër të relacionit. E shifni kështu, pra kemi mi në 4 orë, herë h në 4 orë, thyë për 2000. Që kjo mija këtu me këta thjeshtohet, edhe në ambetet të të rrjedhë që WD-ja është e barabartë me mi të zera të dytat, mi të dytat vërtet, herë h në 4 orë. Pra shifni është një relacion që mund të shkruhet edhe në këso forme. Ose, ka mundësi të shkruhet edhe relacionit tjetër, nëse po mund të më shkruhet të zonëve që kjo b herë b. Shifni këtu, mund të më shkruhet b herë b, edhe zavendësojmë një formë tjetër të relacionit, që e përshemë WD-ja, më shkruhet si b herë b, thyë për 2000, dhe mund në me shkruar njërën prej bës. Pra B, herë që kje B, mund shkruar mi herë H, thyë për 2000, mija me mi në thjeshtohet, edhe jetë prej këtu të rjedhë që një energji tjetër, një densi tjetër energjisë, mund të mund shkruar si bazë me B herë H, thyë për 2. Pra kemi thyë për 2. Pra, është që kje formë e densitetit energjisë, është kjo formë e densitetit të energjisë, është kjo këto. Do më dhe kemi një relacion këto, 2, edhe relacionin 3. Sa e përket energjisë, e fituam edhe nga maheret në shprehje tjera. Kjo do të ishte e tëra sa e përket pra vetë induksionit dhe energjisë e fushës magnetike. Ju përshëndes dhe ndëgjohemi e herave të tjera.